Surja El Ma'rij, 44 ajete Me emrin e Allahut, më shiruesit, më shirplotit, dikush kërkoj një dënim të shpejt, për jo besimtarët, askush nuk mund të ndaloj atë dënim, që vjen nga Allahu, zoti rrugëve të njitjes, Tek kaj njitën e njitë dhe shpirti, në një ditë që zgjatë sa 50.000 vjet Pra ndaj, durojë, me dënim të hiqëm. Ata e mendojnë atë dënim të largët, kurse ne e shohim të afërt. A të ditë, qëli do të bëhet si lumi i vajit, e malet do të bëhen si lesh i shprishor. Shokus do të pyes për të shokun, edhe pse do të vijen të shohin njeri tjetrin, për të liruar vetën nga dënimja sajdite. Fajtori, fajtori, do të sakrifikonte me gjithë që i familjet e vetë. Edhe gruan, edhe vëllane vetë. Edhe farefisin që i gjenjë i pranë në jetën e tokës. Si dhe të gjitha ta që gjendën në faqe e tokës, nëse kjo do të mund të ashpëtonte. Por jo, a i nërë zjarë flakërues, që e shkull dhe e djej krisisht shkalpin e kokës. A i thoret këdo që i ka këthyë shpinën, E i është larguar besimet Dhe që ka grumbulluar pasuri dhe e ka fshehur. Vërtet që njeri u është kryuar i pacëndrueshëm Kur atë e godet e keqja A i likështohet fort Por kur i bie e mira A i bëhet kopratës Por i bëjnë ata që falen E që janë të vazhdueshëm në faljet e tyre E që caktoj një pjesë të pasurisë e tyre Për lypsin dhe për nevojtarin e që besojnë në ditën e logariz, e që friksohen nga dënimi i Zotit të tyre, vërtet që askush nuk është i sigurt prej dënimit të Zotit të vetë, e që ruajnë nderin e tyre, përvecë e ndaj bashkëshorteve dhe sklaveve të veta. Në këtë rast, nuk meritojnë qortim. Por kush kërkon jashtë këtyre të taqeve, pikrisht ata janë shkelsit, e që i ruajnë amanetet dhe i plëcojnë beslidjet e tyre e që gjithë një dëshmojnë në drejt, e që i falin namazet regullisht. Pikërisht ata do të jenë të nderuar në kopshtet e gjenetit. Që është kështu me jo besimtarët që nëzitojnë në drejteje? Gjathas e majtas, grupe e grupe. A mos do njëri për tyre shpreson të hyjë në kopshtin e lumëturis? Kurse si? Vërtej që ata e din nga qëfar i kemi kryuar. Betohem për Zotin e lindjeve dhe të perendimeve, që ne jemi të Zot. Ti ndrojmë ata me njerëz më të mirë sa ata dhe askush nuk na pengon dot. Andaj, lëri ata të zbavitin me gjëna të kota dhe të luajnë deri sa të përballen me ditën e tyre që u është premtuar. Ditën në të cilën do të dalin nga varrezat duke vrapuar, sikur të ishin duke nxituar drejt një altari me shikim të friksuar e të kapluar nga poshtrimi. Ajo është dita që është premtuar atyre.